Serbia po shqetësohet shumë që Kosova po armatoset, për më tepër e shesi një rrezik për veten faktin që kjo e fundit investoi si thuhet 430 milion euro në pajisje dhe armatim. Dërgesat e fundit që arritën në Prishtinë nga Turqia, por edhe shtetet e tjera, sipas kryetarit të Komisionit Parlamentar për Mbrojtjen dhe Punët e Brendshme të Kuvendit të Serbisë, Milovan Drecun, tregojnë një militarizim të intensifikuar të institucioneve të përkohshme të Prishtinës, si dhe se ato mbartin rreziqe serioze të sigurisë. I njëjti ka dhënë në një intervistë për RTS-n, duke thënë se që nga fillimi i fazës përfundimtare të transformimit të FSK-s është intensifikuar pajisja dhe stërvitja e këtij formacioni, gjë që sipas tij është në kundërshtim me rezolutën 1244. Sipas Drecun, në FSK gjatë 4 viteve të fundit janë investuar 430 milion euro, kryesisht në pajisje dhe armatim. Duhet theksuar se vërehet forcimi i buxhetit ushtarak, krijimi i marrëveshjeve bilaterale dhe të inteligjencës, si dhe pjesëmarrja e pjesëtarëve të këtyre njësive në stërvitje ushtarake ndërkombëtare, ka thënë ai. Kujtojmë se më 6 janar Kosova pranoi dërgesën e radhës të sistemeve raketore antitank Komtas të kontraktuara me prodhuesin shtetëror turk Roketsan në dhjetor të vitit 2023. Lajmi u bë i ditur nga ministri i mbrojtjes Eyüp Maqedonci, i cili tha se Komtas është një sistem modern raketor antitank me rreze të mesme veprimi, i zhvilluar për të neutralizuar mjetet të blinduara moderne, përfshirë tanket me mbrojtje reaktive, si dhe fortifikata mbrojtëse ushtarake. Në dispozicionin e FSK-s tani tutje do të jetë siç më thuam edhe sistemi turk Komtans për shkatërimin e tankeve dhe mjeteve të blinduara në një distancë deri në 4 kilometra, ndërsa mund të operojë në të gjitha kushtet atmosferike, ditën dhe natën, madje nuk kërkon kontroll të mëtejshëm pas lëshimit të raketës në drejtimin të objektivit. Sistemi Komtas ka një rreze veprimi prej 0.2 deri në 4 kilometër dhe është i pajisur me një kokë kumulative tandem, i cili mund të deportojë në armaturën e të gjitha tankeve dhe mjeteve të blinduara moderne. Komtas mund të përdoret nëpërmjet platformës së vet ose duke integruar kullën e hapur ose kullën e mbyllur në platformën tokësore. Në faqen e internetit të prodhuesit turk Roketsan, mbi specifikat e sistemit Komtas, bëhet e ditur se sistemi mund të përdoret kundër objektivave fikse dhe atyre lëvizëse, ndërsa karakteristike e tij është se është edhe rezistent ndaj zjarrit dhe plumbave. Gjithashtu, sistemi antitank turk mund të ndryshojë objektivin gjatë fluturimit dhe mund të gjuajë nga prapa. Komtas lëviz drejt objektivit në bazë të rrezeve infra të kuqe, domethënë përmes nxehtësisë së emetuar nga motorët e tankeve dhe automjeteve të blinduara, ndërsa raketa kontrollohet nëpërmjet radiolidhjes. Ndërkaq pesha e sistemit Komtas, duke përfshirë platformën e kontrollit dhe raketën në tubin e lëshimit, është rreth 36 kg. Sistemi Komtas është faqur për herë të parë në maj të vitit 2023, gjatë stërvitjes shumëkombëshe Defender Europe 2023, organizuar nga SBA-ja, ndërsa rrjeti ballkanik i sigurisë raporton se FSK-ja është ushtria e parë, duke përjashtuar forcat e armatosura të Turqisë, që e ka ekspozuar sistemin Komtas në publik. Kryeministri në detyrë i Kosovës Albin Kurti ka njoftuar se Forca e Sigurisë së Kosovës, FSK, është pajisur me sistemin raketor antitank gjerman Panzerfaust 3 si pjesë e forcimit të kapaciteteve mbrojtëse të vendit. Ai ka shpërndar pamje nga rreth kësaj gjersa ka shtuar se investimi në mbrojtje është investim për paqen, sovranitetin dhe integritetin e Republikës. Sistemi raketor antitank gjerman, pjesë e arsenalit të mbrojtës të FSK-s, ka shkruar ndër të tjera Kurti. Gjatë mandatit tonë, Ministria e Mbrojtjes përveç të tjerash, ka realizuar edhe një blerje tjetër të rëndësishme për forcimin e kapaciteteve mbrojtëse të Republikës së Kosovës. Sistemi raketor antitank gjerman Panzerfaust 3, një nga sistemet më të avancuara dhe më të besueshme të këtij lloji, me përdorim nga ushtria e vendeve të NATO-s. Investimi në mbrojtje është investim për paqen, sovranitetin dhe integritetin e Republikës sonë, ka shkruar Albin Kurti në Facebook, ndërsa ka shpërndarë edhe pamje. Ministri në detyrë i mbrojtjes së Kosovës Eyüp Maqedonci ka zbuluar se raketat Javelin të blera në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra një pjesë e tyre, pritet të vinë gjatë vitit të ardhshëm në Kosovë. Përveç raketave Javelin, jemi duke bërë blerje dhe kemi bërë blerje të shumta të sistemeve të armatimit nga SBA-ja dhe shtetet e tjera. Është një periudhë kur pritet të përcaktohet koha e arritjes. Ne jemi në pritje të konfirmimit. Ne jemi duke diskutuar që t'i kemi në periudhën më të ershme. Viti 2026 vlerësoj se do të jetë koha kur patjetër do ta kemi një sasi në Kosovë. Ne bashkë me komandantin e FSK-s jemi duke bërë përpjekje
që t'i kemi edhe gjatë këtij viti. Javelin është një ndër sistemet më të mira antitank, por nuk janë të vetmet që i kemi në FSK, tha Maqedonci. Ministri i Mbrojtjes kishte konfirmuar më 11 janar 2024 se Kosova i ka nisur kërkesë Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të blerë sistemin raketor kundër tank Javelin. Raketat Javelin u prodhuan dhe zhvilluan për ushtrinë amerikane dhe trupat detare të saj. Ky mjet luftarak doli shumë efikas në luftën e Ukrainës kundër agresionit rus. Këto armë janë të prodhuara nga dy kompanitë amerikane Lockheed Martin dhe Raytheon Technologies. Sipas të dhënave që janë të publikuara në faqen zyrtare të kompanisë Lockheed Martin, Javelin është një sistem armësh preciz kundër tank të lëvizshme dhe të vendosura në platformë. Pra, raketa në fjalë mund të përdoret edhe nga një ushtar i vetëm duke mbajtur atë mbi supe për të qelluar nga lart apo drejt për drejt objektivin, por edhe mund të vendoset mbi automjetet ushtarake. Një raketë e tillë vlerësohet se mposhtë të gjitha forcat e blinduara të njohura dhe të projektuara, si dhe objektiva të buta dhe të parregullta.